Klasse. Klasse. Vjen shumë mirë që këtë fluturim parë të muajit testit të Air Albanias e bëjnë studentët dhe maturantët e ekselencës. Është një fluturim simbolik, ndërkohë që gjatë gjithë muajit do jenë disa të tillë. Por arsyeja pse na shkoi mendja tek ju është sepse jeni fytyra e ndritur e gjeneratës tjetër dhe meritoni që të keni të gjithë vëmendjen dhe të gjithë respektin dhe njëkohësisht edhe një dhurat simbolike për gjithçka keni bërë dhe gjithçka bëni. Do thoni ju që atë që bëni e bëni për veten tuaj, nuk diskutohet që e bëni për veten, e bëni për prindrit, por forca e shëmbullit tuaj është një kontribut jashtëzakonshëm për shoqërinë tonë. Nuk dua të zgjatem më shumë, erdha vetëm që të përcjell grupin tuaj dhe jam i bindur që jeni këmba më e mbarë që mund të gjendej në këtë vend për kompaninë tonë të flamurit. Ndërkohë kam shumë dëshirë që t'i jap fjalën njërës për jush e takova pas sa vitesh kur e kam takuar për herë të parë, e kam takuar në gjimnazin Aridemi të Vlorës. Sot është studente e ekselencës, ka një ambicie shumë të madhe, po unë nuk jam i autorizuar ta ndaj publikisht atë që më tha se çfarë do të bëhet, po i uroj vërtet që t'ja dali edhe me këtë vendosmëri që ka, besoj që doja dali. Ambicia është shumë e madhe, shumë e madhe. Megjithatë, jam i bindur që është në rrugën e durë. Falenderoj Zotë Rama për këtë fjalë. Në fakt, dua t'i uroj gjithëve që sa më shumë suksese dhe më vjen mirë që ne jemi një augur i mbarë dhe jemi gjenerata e re e ardhmja kësaj Shqipërie mbas 30, 60 vitesh, mbas 90 vitesh, uroj që Air Albania të jetë i përjetshëm dhe të rritet sa më shumë si një fëmijë që fillon etapat e parë dhe më pas bëhet legjendar dhe një plak i vjetër. Unë dua t'ju uroj gjithve që ky Lazgushi të jetë
këmba e përjetësisë, realisht, siç thotë dhe poezia e vet Lazgushit. Prandaj uroj gjithëve suksese dhe qofshi një fillim i bekuar. Mos të mbasim më shumë kohë me fjalime. Lazgushi është i gjithë juaj sot, kështu që bëjmë dhe këto 30 metra të tjerë së bashku dhe pasta ju të fluturoni në të tjerë të reqim këmën zvarë këtu në tokë. Good morning, welcome.
kur. Sen gelip söylesene. Ben bırakmayayım. Good morning.
Ka kjo, më kjo e ka për ty, nuk e ka për këta. Si më dëgjoni mirë? Mirë. Rrugë të mbarë, silluri mirë atje. Janë marrë gjitha masat që të keni një ditë shumë bukur. Edhe mirë se të ktheheni që të gjithë për vitin e ri shkollor. Rrugë të mbarë.
Uzbekistan.